dear colleagues. Good work at its beginning at the end. We are honored to be at the end of the ninth session. Each of the participants also has the right to express their research ideas in the language that feels the best. In this session, we have the presentation. Two presentations will be in Albanian language and one in English. The first one will be Rexhail Mustafi, the infrastructure of Islamic finance in Balkan region. The second one, Ditar Kabashi, the theme, the legal dimension of the issue of missing person in the war and its impact on the relation between Kosovo and Serbia. And the third one is Emir Kurtishi, the right of the presidential veto in the light of the constitutional law compared with special emphasis in the Republic of North Macedonia. The floor is for you, President. Hello, everyone. Without further ado, I know that for all of you it's been a busy day, and all of you are tired, and I hope that the screen doesn't show our assistance because of the tiring day. That was a joke. So have a good start. Without further ado, let's go straight forward to the presentation. On the paper, the infrastructure of the Islamic finance in the Balkan region. This presentation today is the extract of the master thesis conducted. At the end of the presentation, we will provide information how to reach the entire thesis for those who are interested. So today we'll be focused mainly on 3 points in presenting the paper. The first one is to explain the necessity to develop Islamic finance in the Balkan region. Secondly, we have the scope and importance of the research, what is the reason that we're going through. And the third one is the elaboration on development of Islamic finance in countries with more concentration with Muslim population, because we're saying in the region, but not all the countries are included. Countries that are included are based on the Muslim population, where there is a much more concentration of the Muslim population. So let us start with the target of the Balkans because of the strategic matters. So Balkans has been always targeted for strategic issues because of the natural resources that comes, because of the infrastructural connectivity, or the great potential for infrastructural connectivity in between the continent of Europe and Asia, and because of other resources that this region possesses. And because of that reason, this region has always been an issue in the table of great powers, in a competition sense. Another fact that makes necessary for the development of the Islamic finance in this region is the Muslim population, already mentioned. So Muslim population is present in Balkans in considerable numbers. In a mix of population, what we try to say in a mix of population is in the background sense. So there's a mix of population in terms of religion, ethnicity, culture, language, etc. So in that mix of population, Islam has its place, and it's been a long time. So the basic condition for applying Islamic finance in this region is the religion of Islam. Also, historical background of the region advocates the development. We know that this region has had a more than 500 years of administration that has been performed according to the religion of the Islam.
So that advocates the necessity of having finance also at our varying times. Another critical issue is also the universalism of Islam as a religion. And since we say Islamic finance, of course, that Islamic finance is part of the Islam as a religion, and Islam as a religion having universalism in itself reflects that same issue to the field. So universalism of Islam, the reflection of universalism of Islam enables that Islamic finance to be practiced or beneficial not only for the Muslims, but also to the non-Muslim communities living in the place where Islamic finance will be performed. We mentioned briefly the history. So, Balkans has been affected by changes in politics, economy, governance, and social changes throughout the history because of the rule change. And the last changes we can mention in the post-Ottoman era. So we had changes in the economic system 2 times, which is communism or socialism, how to say, and lately the capitalism system. Yet both the systems did not provide long-term solutions, and the changes were so fast and in pressure so that they maybe cannot be named as a system change or application of system, as building a system and applying takes much more time before. And as a result or side effect of those system changes, we have the wars that have happened in the Balkans, the religious restrictions that have happened in the Balkans, both in ex-Yugoslavia and in Albania, which is the only exception in the world by abolition of any kind of religion. And of course, the wars that happened in recent times, but also the wars that happened in the beginning of the post-Ottoman era were fatal for the Muslim population here. We will go through that later on. There are 4 countries that we have in contrast in our study, which are Albania, Bosnia and Herzegovina, Kosovo, and North Macedonia. The fact already was the reason already was explained based on the Muslim concentration. Still, these countries plus some other countries, in recent terminology, is like Western Balkans, or we can also see other terminologies, but when we say Balkans and when we say it as a region, Balkans captures much more of what this or Western Balkans would be, and that is starting from Slovenia, Croatia, part of Romania, these countries, but also Bulgaria, Greece, and up to the European part of the Turkey. This is what makes, including the seas around this territory, this is what makes the territory as expressed in geography, but the other are either political or right now we have, based on the EU integration, different fragmentations and segregations. But the geography in its unity and its totality encompasses much more than what we have in recent terminologies. Now we go to the scope and importance of the research. Islamic finance provides alternative way of finance to the needs of the Muslim population living in the region. Why we are stating so? Islamic finance, or finance, generally speaking, right now in the current economic paradigm is based much more on the interest rate, which is an issue in the Islamic religion, and by that in Islamic finance. So first of all, it's a religious issue, and by that
adversely affecting the entire performance of the economic activities based on the spirit of the Islam. So by that, apart from being a religious issue, Islamic finance should be viewed as an alternative way, and later on we will go into details why Islamic finance will be a good system compared to the other systems existing until now. Post-economic changes in economical and political system have been fatal for the Muslims in the Balkans. We said briefly previously, but we're going to go through over again. Maybe in the wars right after the Ottoman Empire, it's kind of a distant history, but Balkans recently, in the 90s, has left also another tragedies because of the politics and economic changes. And as a case, unfortunately, we have the case of Bosnia and Herzegovina, Kosovo, and Croatia, wars in which was crimes, genocide, rape, ethnic tendency for ethnical cleansing, etc. And these wars were in weakened the state of Serbia to Kosovo and Bosnia and Herzegovina. Failure of the other systems and the international justice system also created ambiguity in the Balkans, by that providing opportunity for the Islamic finance and long-term solution. What we're trying to say about the failure of the international justice system is that the Hague Tribunal meant to solve the issues of the events that have happened in the Balkans in a way it did not solve, or to be more precise, failed to solve this issue, because in a way Serbia was left free or unjust for what happened in Kosovo and Bosnia and Herzegovina. So by that, Islamic finance, not only as a finance but as a system in total, would be a long-term solution. Now we go country by country for those countries that we mentioned. We go first with short introductions about the countries and to see Islamic finance, how has been developed till these days in those countries. We start with Albania. Just briefly, Albanians descend from the Illyrians, comparing to also culture in Austria, but we don't go deep on this issue because we're not in a history or anthropology studies. We're mentioning these issues because you will see later on how are directly or indirectly related to the field of Islamic finance. The religious belonging has been an issue of debate among the Albanian community about who we are, because majority are Muslims, but there are also Orthodox, Catholics, and other groups. This means that Albanian states of the ancestry, of course, we have Christianity and Orthodoxy and even paganism, but religious belonging is an issue of choice and a free choice, and no one should force in any time, so that debate is senseless to me. Albanian ancestry has been tried to be concealed for political reasons. An example is Vasa Čubilović, the person in charge of the Balkanology Institute during the communism time, and he's the person that, in a way, is to idealize the ethnic cleansing of the Muslim population. About the Ottoman Empire, Albanians have been present from the times of Beyazıt I in all forms of the organization in the Ottoman Empire, whether military, academic, whatever field they have been there. The other data are about country profile, we don't go there. The diaspora, we have to just briefly say the new one, the old diaspora, which are the oldest Arabs, Islamics, and the Albanians in Egypt, while the new ones in Turkey, Europe, and USA as
the most influential and strongest for the business. There are also other details that I'm not going to go in detail because of the time, and I know that you're already tired. In terms of Islamic finance, Albania is in a good position. It has granted in 1992, it has a joint IDB, and in 1993, the OIC, and at the same time, the UBA Bank, the first Islamic bank in the region, was formed in 1993. So there was 39 projects financed with worth $602 million. About the economic indicators, I will just pass because it's normal. We go in Bosnia. Bosnia and Herzegovina has been in priority of the Ottomans, but also in the current Turkish foreign policy. About the Islam and in Bosnia, it has been by some researchers as a way out as a freedom from the government pressure. Islam provided, of course, freedom not only in the religious side but also in taxation. The expression of Islam in Bosnia and Herzegovina by a lot of academicians is used by this way. Today, Bosnia and Herzegovina has two constitutional free states after the bloody war with Serbia. The Dayton Agreement is seen as the temporary solution by researchers, stating that the solution will be granted up in the final integration in the EU process. Islamic finance is quite well developed in Bosnia and Herzegovina. We have BBA Bank that has performed very good. Apart from Islamic banks, we have the halal care, the master studies, but also the performance of the BBA is quite in an advantageous situation compared to the conventional one. With, you can see in the graphs, there's a comparison of the rate of return between the BBA and the National Bank of Bosnia and Herzegovina. By that, the rate of return has shown positive numbers even during the crisis. The PLS model, or profit and loss sharing model, is a direct contributor to the real economy. By that, Bosnia and Herzegovina has shown a story of success in the development of Islamic finance. Kosovo is a self-enclosed country surrounded by the same population like the case with Macedonia and Albania, part of Serbia and Montenegro. We have to know that post-Ottoman era resulted in the Balkanization process or the nationalism process that created small countries with the same population by using the divide and conquer method. And we know the Balkanization process resulted in microstates, and those issues are facing us till our time. We consider that nationalism is a false ideology, but at least at the same time, it was wrongly applied in Balkans, because if national state would have been created in Balkans, it would have been Albania. But that didn't happen, and as a process properly we consider as a wrong, and its application a bit more wrong. Kosovo is a free country after the war that happened in 1998-1999, declared independence in 2008. The US, NATO, led NATO intervention ended the war, and Turkey was one of the countries that first recognized the independence of Kosovo. It has a great potential for the development of Islamic finance. We have a 20-year successful performance of Islamic microfinance. Demands are very high. It could be a great potential for fully fledged Islamic bank. I'm going to just briefly mention some issues about the damage that was caused by the Serbian administration in the Kosovo
before the war. We go to the Macedonia, North Macedonia. It has a peaceful succession in 1993 from ex-Yugoslavia. It has already changed the name to North Macedonia as a solution with Greece for Euro-Atlantic purposes, integration purposes. Muslim population in a systematic way has been under pressure after the period of Ottomans. And we have three events that are meant to be a solution or a reason for problems in the Balkans. We have the Dayton Agreement, the Prespa Agreement, and the independence of Kosovo. The issue of demographics is very problematic. We have two tables, and we can later on in the question and comments section address this issue again. We need to finish the presentation now. Also, right now lacks any kind of Islamic financial institution, but the potential is very high. So we go straightforward to the conclusion. Balkan needs an outstanding development in academic field for Islamic finance, because till now there is no such development compared to the other countries. We are in lack, or we need urgently curricula for university studies that should be developed. Due to the restrictions that have been, Islamic finance was banned topic even for discussion maybe before 1990s. There's also wrong perception for the Islamic finance, like attaching to the money, terrorism, etc. We have law issues, law incompatibility, and lack of local expertise to make large application of Islamic finance. And Islamic finance and cooperation, we should say that we need international cooperation with different international institutions for strengthening the position. We didn't write the 7th point, but I will say we need an action-oriented approach towards the development of Islamic finance. Thank you very much, and sorry for being a little bit out of time. Thank you. The construction of Islamic finance was the topic of Rexhail Mustafi. We know that the rapid growth of this Islamic banking activities is rapidly growing in the world, but we know that this system is challenging with many barriers, like the regulatory challenge in cross-border activities, Islamic restriction or Sharia issues, also lack of proper institutional framework of Islamic banking system, lack of equity or capital institution for maintaining the proper accounting standards and competitiveness. All of these challenges are for Islamic banking activities. I have, because my background is the economy, and I want to ask after that question, but I will let at the end. The floor is for Ditar Kabashi. He will present in a basic language. You can assume you will need just the persona of the people and look at the TV side of this Kosovo service. Była tradition. Wiemy, gdy była parę już tytułów. Tym okresem dobudowanym ten pisarza, hatırlayın çeşitli persona do żdżuków lud, ve na paranodon çeşitli ecija preokupani tradition Balkanik, deci luptat ve konfliktet në këtë pjesë gjeografike nuk kanë munduar asnjëherë
dhe sjelljelloja e tyre kanë ngjarë edhe dukuria e personave të zhdukur. Kësaj, kjo çështje tundon për opinionin publik dhe ka sfidruar në mënyrë serioze jo vetëm në Republikën e Kosovës pa parasysh luftën e fundit, po edhe Republikën e Serbisë. Përpjekja për ta ndriçuar, për ta zbardhur faktin e secilit person të zhdukur, të pagjetur, hetimi i fakteve, i të dhënave, pastaj kërkimi në teren, zhvillimet procedurale në përgjegjësi institucionale janë në fokus të prezantimit të cilin e kam përgatitur para jush. Një element i pakompromis për zbardhjen e faktit të personave të pagjetur është edhe parimi i mosdiskriminimit të viktimave. Kësaj viktima pavarësisht se çfarë identiteti etnik, racor, kombëtar, fetar, ideologjik mund ta ketë, ai në sy të së drejtës mbetet viktimë dhe e drejta duhet ta zëri vendin për të. Personat e zhdukur si bukuri paraqiten në shumë mënyra për dy anët ato kryesore, së pari në vallat e luftës, siç ka ndodhur edhe në rastin e Kosovës, si dhe në vende ku janë të përhapura aktet terroriste, e që nuk i mungon shumë vatra në botë. Arsyet kryesore janë pikë së pari është mungesa e sigurisë së plotë të popullatës civile dhe e dyta është problemet në të cilat përballet autoriteti shtetëror për garantuar të drejtën për jetën dhe liриtë e qytetarëve në rrethana të jashtëzakonshme siç janë lufta apo ngjarjet terroriste. Personat e zhdukur përkufizohen në të drejtën ndërkombëtare në bazë të disa akteve të ndryshme, unë kam përmbledhur vetëm ato që janë kryesore. Së pari deklarata mbi mbrojtjen e të gjithë personave nga zhdukja e dëmtuar e cila është nga vitin 1992, parashef mbrojtjen e të gjithë personave të përfshirë si persona të zhdukur, e sankcionon ndalimin e përfitimit të faljes a amnistisë për persona përgjegjës në kryerjen e zhdukjes së detyruar dhe këtu e kuptojmë që zhdukja e detyruar hyn në kategorinë e atyre veprave të mëdha penale për të cilat nuk ka falje, nuk mund të shpallet amnisti dhe as nuk mund të ketë parashkrim. Gjithashtu, tani do vini në slajdin. Kjo deklaratë mbi mbrojtjen e gjithë personave afirmon se çdo veprim i zhdukjes së detyruar forcërisht përdor shkelje në dignitetin njerëzor dhe dihet në fillim se digniteti njerëzor është një kategori kushtetuese të gjitha shteteve moderne. Një akt tjetër juridik me karakter ndërkombëtar është statuti i Evropës për gjykatën ndërkombëtare penale vitit 1998, i cili e cilëson zhdukjen e detyruar të personave si krim kundër njerëzimit. Gjithashtu, në bukimin përkufizues, ai cilësohet si arrestimi, paraburgimi ose marrja në dhunë e personave nga shteti ose me autorizim për krahjen a pranimin e shtetit apo organizatës politike, përcjell nga refuzimi për të ditur në prinim të tillë njërie ose për të informata rreth faktit ose në ndodhjes së atyre personave me qëllim të largimit të tyre nga mbrojtja ligjore për një periudhë të zgjatur kohore. Pra është një përkufizim pak i gjatë, mirë po për shkak të karakterit këtu nuk desha se ta zbotoj shumë të marko. Një akt tjetër ndërkombëtar është konventa ndërkombëtare për mbrojtjen e të gjithë personave nga zhdukja në forcë të detyruar, vitit 2006, e cila i sjell detyrime edhe shteteve, pra nuk mjaftohet vetëm me përkufizimin e kësaj dukurie. Sipas kësaj, shtetet palë obligohen të ofrojnë vite të ndërsjellë maksimalisht në secilën procedurë penale që lidhet me veprim të zhdukjes forcërisht. Gjithashtu, shtetet duhet të zhvillojnë bashkëpunim për të ndihmuar viktimat e zhdukjeve me forcë,
si dhe në kërkimin, lokalizimin dhe eliminimin e personave të zhdukur, dhe në rast të vdekjes së këtyre personave të zhdukur, të ndihmojnë të bashkëpunojnë për zhvarrimin, identifikimin dhe rikthyemin e trupave të tyre tek familjarët. Gjithashtu kuadri ligjor i Kosovës i parashet disa akte specifike për personat e zhdukur, fillimisht të dalim e ligji për personat të zhdukur, i cili qëllim parësor ka garantimin e drejtave të familjarëve të personave të zhdukur dhe ngarkon institucionet në përgjithësi lidhur me personat e zhdukur gjatë vitit 98 dhe 99. Pra, si që të vrejnë, kjo është një ligj specifik që është nxjerrë për të trajtuar këtë bazën e luftës së fundit që ka ndodhur. Ky ligj ka përkufizon personin e zhdukur si person, vendodhje të cilit është pa njohur për familjarët me kërkuesit e tij, dhe i cili në bazë të informacionit të besueshëm është zhdukur në mes të periudhës 1998 dhe 2000 si pasojë e luftës në Kosovë në vitin 1998-99. Pra, këtu e vrejmë se për 2000 që ende në kishtë konsoliduar se duhet autoritetit të vinë për funksione shtëpërore pasojëve. Gjithashtu ky ligj sanksionon çdo lloj diskriminimi për personat e zhdukur dhe familjarët e tyre bazuar, siç ata shërbejnë në identitetin e tyre, gjendjen ekonomik dhe kështu. Ligji parashet vendimin e një komisioni qeveritar për persona të zhdukur në kuadër të zyrës së kryeministit. Detyra e këtij komisioni është udhëheqja, mbikëqyrja, bashkëlidhimi dhe koordinimi i aktiviteteve me institucionet vendore, si dhe bashkëpunimi me institucionet dhe organizatat ndërkombëtare. Qeveria e komisionit qeveritar, e cila i ndan përgjegjësi dhe funksionimin e këtij komisioni. Një ligj tjetër që ndërlidhet me problematikën është ligji për statusin dhe drejtat e dëshmorëve të invalidëve veteranëve, pjesëtarë të ushtrisë shqiptare të Kosovës, të civile dhe familjeve të tyre, e cila person të zhdukur, ligji i cili person cili të zhdukur e ka konsideruar personin vendodhja të cilit është shërbimor për familjarët dhe që është zhdukur pra në 1998-2000. Institucionet e Kosovës kanë ndërmarrë disa hapa konkrete për ta qartësuar pra zbardhjen e personave të zhdukur në luftë. Kësaj fillimisht para se të shkollet pavarësia e Kosovës, kur autoritet juridik që ekziston ishte uniku në vitin 2002, ishte tenduar zyra për persona të pagjetur me mjekësi ligjore, e cila kishte kompetencën që të bëj gjetjen e edukacionit vendodhjes së personave të pagjetur, identifikimin e mjeteve mortore të tyre dhe kthemin e mjeteve mortore të familjarët, pas pavarësisë. Kjo zyrë ka bërë në kuadër të EULEX-it dhe jo siç mund të pritej në kuadër të institucioneve kosovare. Ligji për mjekësinë ligjore parashet që Instituti për mjekësinë ligjore është përgjegjës për kërkimin, gjetjen, rivalimin, identifikimin e mjeteve mortore edhe për personat e zhdukur. Ndërkaq ligji për personat e zhdukur këtë drejt këtë kompetencë janë një komisionit qeveritar për personat të zhdukur. Pra, me dy ligje të ndryshme në Kosovë, autorizohen dy institucione, dy organe të ndryshme, dhe ky në aspektin e dytë paraqet një kolizion, pra një mospërkushmëri, një përplasje mes të ligjeve për caktimin e kompetencës, gjë e cila deri më sot nuk është zgjidhur ende. Kuvendit Kosovë drejtat e njeriut barazit gjinore për persona të pagjetur dhe për peticione, i cili ndihmon asiston në hetimin e fakteve të dënat lidhur me personat e zhdukur, si dhe përgatit rekomandimin e kuvendit që duhet të ndërmerret. Në vitin 2018, presidenti atëhershëm ka iniciuar formimin e një ekipi përgatitor për themelimin e Komisionit të Vërtetës dhe Partimit në Kosovë, kështu quajtur BOT, i cili do të kishte për qëllim dokumentimin dhe vendosjen e fakteve për shkeljen e drejtave të
njeriu të temi në identitetit të viktimave. Po, si qëndron aktualisht gjendja faktike në gjetjet e veteve motore, janë gjetur më se 6.000 viktima motore të luftës së fundit në Kosovë dhe prej tyre rreth 900 në territorin e Serbisë. Që nga viti 2002, më shumë se 2500 raste të personave të zhdukur janë zgjedhur në mënyrën të ADN-s. Parapërsisht, 2 raste tjera janë identifikuar në metodën tradicionale të verifikimit vizual. Dhe sot, mbi 1600, përkatësisht 1640 si pas disa statistikave, persona konsiderohen ende të zhdukur në të Kosovë. Në vitin 2001 ishte pasur përpjekje për gjetjen e të zhdukurve për jetojnë në lokacionet Balkanit, Veto, Balkan, liçeni Perças, ishin zbuluar 3 vareza masive të gjendëshin tuta për 900 civilëve kosovarë. Në vitin 2014 në varezën Kurtishi në Ravic të komunës së Rashkës janë gjetur shtatës së patur 50 civilë të vrarë të luftës së fundit Kosovë. Sipas të dhënave zyrtare të EULEX-it, deri në vitin 2020 janë kryer 656 operacione, përfshirë 166 zhvarrime dhe janë identifikuar 456 individëve, përfshirë 560 të agjentë. Mirë po, të gjitha këto tendenca nuk kanë kaluar lehtë këto përpjekje, siç janë ballafaqsuar edhe me pengesa të ndryshme, qoftë institucionale të autoriteteve shtetërore. Së pari të referohet deklaratës për mbrojtjen e të gjithë personave dhe zhdukje e detyruar, e cila përcakton se zhdukja e detyruar konsiderohet shkelje vazhdueshme pra të drejtave të njerit, përderisa autorët vazhdojnë të fshehin fatin dhe vendojnë të pagjeturve në Veto fakte në vetën ende akoma të pasata. Në këtë rast dhe zyrtarët më të lartë që ka pasur funksione të ndryshme me autorisë shqiptarit të Serbisë, zoti Ivica Dačić, i ka cilësuar veprime jo të mençura, veprime dhe sërbëve që tregojnë vendodhjen e varezave masive në të cilin gjenden civilët. Madje në një emision televiziv edhe për Italia Rodolina e Amçaçak, thotë se ish ministri i brendshëm i Serbisë, Mihajlović, i pas rezultuar atisë në Serbi, në vareza masive, por që atë botë ish ministri tashmë Ilie zona Gjitës i kishtë thënë që këtë punë duhet hetuar, duhet zbardhur, por ka bërë bujë të madhe, me që do të shqetësojë investimi në një shtet ku sa herë që të një toka do të nxirrej një. Si përfundim mund të themi se Republika e Serbisë është një shtet që në këtë pikë marrë një hipotekë të përgjegjësisë. Nuk mund të ketë normalizim të qëndrueshëm të raporteve midis Kosovës dhe Serbisë pa zbardhjen e fatit të pagjeturve. Kjo çështje i kalon aspektet teknike dhe paraqet një problem vital, qendror për gjithë shtetet. Serbia fillimisht duhet të zhvillojë secilin veprim të nevojshëm për gjetjen e të zhdukurve, e më pas të bëjë edhe kërkim falje zyrtare për dëmin dhe krimet të cilat kanë ndodhur në vitin 1990 në Kosovë dhe duhet të favorojë edhe në shërbimin sipas drejtës së kombëtare. Për çështjen e personave të zhdukur, duhet marrë përballë vetëm drejtësi, jo emocionet, dhe që është në temë shumë e ndjeshme, njerëzit kanë humbur familjarët e tyre, mirë po megjithatë drejtësia është ajo që e mban vetëm edhe shtetin edhe shoqërinë. Disa rekomandime, së pari Kosova dhe Serbia duhet të parafrojnë qendrimet dhe të bashkëpunojnë veprimtarisht për zbardhjen e fatit të pagjeturve. Duhet të krijohen kushte të favorshme logjistike dhe materiale për gjetje. Duhet të krijohen grupe të përbashkëta punëse mes Kosovës dhe Serbisë të asistuar edhe nga ekspertët ndërkombëtar. Serbia duhet të heqë dorë nga politika penguese dhe zvarritëse e zbardhjes së fatit të personave të zhdukur, me që sado që zvarritet të çështje njëzit aty zgjidhet definitiv. Gjithashtu shteti serb duhet të ndjekë një politikë më transparente
sa I takëngjetis personave të zhdukur. Duhet të forcuar kapacitetet shtetërore në të dy anët dhe shteti kosovar dhe shteti serb duhet të kërkojnë materialisht veprimtarinë e shoqatave dhe familjeve të zhdukurve në mënyrë që zhvillohet të tjerë kjo veprimtari dhe shoqëria civile duhet të jetë sa më pranë, sa më afër shoqatave dhe familjeve të zhdukurve, duke mos kursyer aktivitetet dhe projektet nxitse për gjendjen e personave të zhdukur. Faleminderit. Emir Kurtishi, këtë mjaft me dimenzion emocional, për që ata që të në kanë humbur jetën dhe ose familjeve të cilat janë në përkemende të tragedive të tyre. Ato të cilë në potenciojë të dali ishte edhimi I fakteve dhe aspektet juridike ose detyrime shtetërore që ka në shtet aspektin procedural administrativ të kërkesave që duhet të bërë në shtetin tjetër të servisi për gjendjen dhe rikthrimin të vërtetur. Ata që kushtohet shumë japin fjalën Emir Kurtishit për teknologji e drejta e drejtës presidenciale në ndrysën e së drejtës kushtetuese të krahasuar në tekst të Republikën e Serbisë. Shumë profesor të mërit, dhe të tradishëm. Temën si të në personin e geografiku, qëllimisht është për në gjuhën shqipe, shkaku I mungesës në materialit të këtë tematik. Të kemë kujdes që hajsë të edhe të montajën, dhe ndoshta për katimin e emocionëve për shkak se në kam të një personat një të skuqe një të skuqetuse administrative zëti ku ngusha dhe të kritikoj. Arsyeja e elaborimit të drejtës vetos presidenciale, veçanërisht në Republikën e Maqedonisë së Veriut, ka shtyrë I politimi paraprak shkencor I mos dekretimin apo mos nënshkrimin e marrëveshjes së ndërkombëtare të prestës dhe ligjit të përdorimit të Ana e ish kryetare tonë Ivanov, të cilët edhe pse u miratuan në shumicë të paraparë sipas kushtetutës në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë, procedurë ai refuzoi që këto dy ligje shumë të rëndësishme, ligji për ratifikimin të marrëveshjes së prestës dhe ligji për përdorimin e gjuhës shkruar. Andaj edhe kryera I publikimi dhe iniziati sa lezione di protocolli vetos presidenziali. Opinione dell'Ansia vetos presidenziale, ci rapportano con protagoniste delle società, proprio per la presidenziale conosciuta transition, l'uscita delle competenze all'interno del Presidente del State, se non processi legislativi. Vepra presidenciale nuk ka qenë efektiv në aspektin iniciativë, ka pasur periudha të dyshimit apo të evaluimit të saj, pra ka funksionuar si provë apo si test, cilëton dhe pastaj është si të thënë praktikë po të zakonshme në shtetet e ndryshme. Ku e funksionuar dhe partjarën e vetos se çfarë do të thotë, domethënë punë stopoj apo ndaloj. Efekti I vetos presidenciale ka të bëjë me atë që një ligj I cili miratohet nga ana e kuvendit, presidenti ka të drejtë domethënë që atë dekret ligj ta ndalojë. Domethënë për vetë presidenciale ka një rol për të ruajtur gjendjen ekzistuese për status quo, nuk ka një rol shumë aktiv, por ruaj status quo në gjendjen sidomos respektimin e varjes së pushtetit. Vetoja presidenciale dhe socialite nga ana e juristëve, penëtarëve dhe të ndryshëm juridik, ngjelet si një çështje problematike pra një instrument që debatohet edhe ngjelet I paqartë. Vështrimi juridike në nivel presidenciale, pra në dritën e severes kushtetuese të
krahasuar. Zakonisht vetëja presidenciale, absolute presidenciale kemi në pushtetutat edhe pse kjo është një rast shumë i rrallë, pra që i japin presidentit të drejtën e vetos absolute, pra që nuk kupton se asnjërisht nuk mund të ky në fuqi pa miratimin e presidentit edhe me një shumicë të madhe të votave, e tillë është për shembull pushtetuta e Kievit, e vitit 1833. Vetë e fuqishme kualifikuar presidenciale, u ka përkërë me një vendim të pomonshëm të legislativit që një si vetë e kualifikuar. Pra, parashon, por se të gjitha pushtetuta që i lejo një legislative përmes një vetosh, përmes një shumicë të kualifikuar të votave të anashkalem për të veto presidenciale. Kjo shumicë kuptohet, ndryshon nga vende e kindëvend, një shumicë për këtë drejtave të votave zakonisht e parashonjën në pushtetutat për shembull Argjentinës, Kievit, Costa Ricas, Salvadorit, Ghana, Meksika, Filipinet, Nigeria, Zambia dhe Polonia. Dhe të veto e tohet presidenciale që është një veto e zakonshme pra në një ligj duke kthyer përsëri në rishqetim pra në bunë. Do që nëse legislativi përsëri e miraton në shumicën e paraportë të votave, zakonisht shumica absolute nga numri i përgjithshëm i deputetëve dhe e tillë anashkalohet. Pra tilla janë vetot e shteteve, si për shembull pushtetuta e Shqipërisë, Bullgarisë, Brazilit, Kolumbisë dhe Perus. Dhe në veto e qetit apo pocket veto, që njihet në gjuhën angleze, zakonisht ka shumë shtete të rralla. Të tilla për shembull Barbadosi, Finlanda, India dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si fenomen kjo dhe drejtë është parapat në herë parë në pushtetutën e nivellit të vitit 1777 dhe më vonë 10 vite më vonë futet edhe në pushtetutën e SHK-s pra në kërkesë të hetit pushtetuesë Aleksandr Antonit dhe gjenimin e tyre, vetë e gjeti futet federative, sa pa shkumë dhe vetëm suspendive si veto parajete, është një vetë suspensive. Presidenti ishte vast nuk ka të drejtat, domethënë nuk e ka të drejtën e ushtrimit të vetos absolute, por ka të drejtën e vetos suspensive. Po zakonisht kjo veto regulon, kur kongresi, kur presidenti për herë parë ushtron të drejtën për ta përsëritur, domethënë civilisht të ta rikthej prapë në votën siç ka qenë paragrafi, duhet prapë një shumicë prej 3/5 që ka logje që vështirë votet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe prandaj kjo veto suspensive e presidentit të SHK-s ndrohet në veto absolute. Po vetëm e ka si veto paralele, domethënë kur nuk arrin që brenda atij afatit kushtetues ti më shkruaj ato vetë ligje, domethënë te fut veto në çështë që do të thotë se i ka nënshkruar. Veto presidenciale në sistemin kushtetues të Republikës së Maqedonisë së Veriut parashihet në nenin 75, paragrafi 3 i kushtetues së saj, gjë që thotë se kryetari i Republikës ka të apërdohet të drejtën e vetës. Po ku konsiston mundësia e kësaj? Mundësia e kësaj konsiston në atë që nuk është paraqar i afat kushtetuesit në të cilit duhet të nënshkruajë presidenti atë dekret ligj, pra këtu hasim në një zbastirë juridike, e cila pastaj interpretohet përmes nenit 52, paragrafi 2 i kushtetutës, i cili thotë se ligji miratohet në gazetën zyrtare të Republikës së Maqedonisë, jo më vonë se 7 vite. Pra që alludohet në afatin të të cilët duhet kryetari i Republikës që ta nënshkruajë dekretigjin. Po kjo domethënë zbrastirë kushtetuese është kërcësuar me ligjin për bukimin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, i cili uson në vitin 2008, pra në 33 që parashes se kryetari i Republikës për herë parë. Është i detyruar që dekretigjet i nënshkruajë brenda periudhës 7 vitore. Por edhe këtu ligjvënësi nuk e ka paraqitur mundësinë e tyre. Domethënë që nëse rikthehet prapë në rekomendimin për të cilës periudhë mund të nënshkruajë. Këtu ka ndodhur një paradoks i madh në shpjeguar të fitare që mendion një decident i çuditshëm në procesin e periudhës kohore ku të punëro të kombërin, dy legjalështetin në pushtet,
u paraqesit qeveria reformatore, miratoi ku ishin ligje në procedurë të shkurtuar, edhe presidenti nga periudhë kohore, si ishte Branko Zelenkowski, iku me pushime, dhe nuk i në shkroja të ligje. Ose i kanë shumë mundi të nosën, të duhet në klimati dhe zemlje, edhe të do më të konsistoj se në pushetutën e Republikës së Maqedonisë kemi një rasi pushetuse në afatet cilin do të përqetojnë ligjin dhe këtarit i Republikës, që u plëcu me ligjit për momentin e Republikës së Maqedonisë period, edhe se interesant është edhe këtë çështje se në pushetutën e Republikës së Maqedonisë period, thuhet se puna e momentit e Republikës së Maqedonisë nuk do të ndodhet në pushtetutë rregullore me sa, nuk e parash edhe ligjin. Që është atër parlamenti sotit i keq, që vara pa dhe për afat për të ligjin të ligjën. Çfarë punimit kemi përmendur edhe disa shembuj të drejta kushtetuese të marrë shtetet rrethana pra për cilin Maqedonia e ka nda fatin në përkashët të në tehnën e shteteve të Jugosllavisë, në shtetutën e Serbisë, Kroacisë, Macedonisë, Kosovës dhe të Shqipërisë. Veta presidenciale në praktikën kushtetuese të Republikës së Maqedonisë së Veriut, i ka përfshirë edhe të gjithë kryetarët e Republikës së Maqedonisë së Veriut, që i kanë përdorur të drejtën e vetos, sepse janë treguar domethënë shumë dorëshërbuar për përdorimin e kësaj të drejtë të paraqartë me Kushtetutën e Republikës së Maqedonisë, rekordet lihet kryetari i tretë i Republikës Branko Zelenkowski, i cili për këtë drejtë e ka ushtruar gjatë mandatit të 2004-2009 dhe data 10 herë. Pra kryetari i parë i Republikës Grigorov, dhe pse ka pasur një mandat e vështirë këtë praktikë, kryetari i Republikës së dytë, kryetari i dytë i Republikës Boris Rajkovski ka ushtruar 6 herë, kryetari i katërt Rexhail Mustafi 2 herë, edhe pse ka pasur 2 mandate presidenciale, dhe kryetari i pestë i Republikës Stevo Pendarovski Periodani e ka shfrytzuar për të drejtë dhe vetëm një herë. Dhe tani ka shkuar pyetja pse kryetari i tretë i Republikës Branko Zelenkowski ka ushtruar të drejtë dhe vetëm një herë. Duke në përfundim se zakonisht kur pushteti ekzekutiv pra kohabiton një realitet, kur kryetari i Republikës vjen nga një proviniencë politike në ndryshme nga kryeministri, zakonisht kryetarët e përdorin këtë të drejtën e vetos për të blokuar ligjet e partisë në pushtet. Si përfundim, pra, si shihet, domethënë është para parë, në vend të Kushtetutën e Republikës së Maqedonisë së Veriut, kompetenca e kryetarit të Republikës për përdorimin e drejtës së vetos është arsimimi 73. Në jetën juridike dhe politike mund të thonë se e drejta e vetës shumë pak është shfrytzuar. Kryetaret e gjetur në mënyrë të drejtë për drejtë nga populli, pra janë më aktiv dhe kur kohabitojnë sesa kur partitë e tyre janë në pushtet, por se Liga e Maqedonisë së Veriut disa herë e ka ndryshuar modelin zgjedhor pra përgjegjës së të Republikës, gjatë parasysh domethënë periudhës të tranzicionit prej vitit 1991 deri në 1994, presidenti gjeneral në parlamentin patologjik, më pak i poshtruar të drejtë nga ana e popullit, dhe zakonisht edhe kur kohabitojnë raportimin prej proviniencave të ndryshme partive politike. Kemi përfshirë shumë shembuj nga praktika së drejtës kushtetuese të transformuar në afate për nënshkrimin të temas së dytë, pra që duhet presidenti ta shkruar dekretin për përdorimin e ligjit. Rekomandohet shitja origjinale pra për përdorimin e drejtës së vetos së herë të dytë, duke pasur parasysh rregullimin juridik të kushtetutave të rajonit. E veçanërisht në Serbisë dhe Malit të Zi, po pse jo edhe të Republikës së Kosovës, pra që është njëra prej kushtetutave më demokratike në rajon. Vetë duhet ushtruar pesë grupeve të përfshirë të Kosovës së Komunistare, që ose praktika e tanishme e përdorimit të drejtës së vetos ka treguar ndarje të thellë në shoqëri dhe shkas për mobimin e ligjeve të sjellura nga Komiteti i Republikës së Maqedonisë së Veriut, krijimi juridike dhe pasoret të parashikuara për stabilitetin e rendit juridike të kushtetues në rrugës së sahabëve i së keqe. Por çfarë se ku vjen shprehje e natë të determinate politike se sa përdorimi real i kësaj të drejtë.
Përshkrim për prezantimin, besoj se ishte i qartë, ju falenderoj shumë. Nëse më njërë të një fjali tjetër. E drejta e vetos shpjegoj shumë edhe e miri, është një praktikë që ka një gjatë kohës. Dhe kryesisht është përdorur në Mbretërinë e Bashkuar në Angli. Është interesant se prej vitit 1707, që kur mbretëresha Elizabeth e parë ka ushtruar për herë të fundit veton, prej asaj kohe asnjëherë në Mbretërinë e Bashkuar nuk është ushtruar e drejta e vetos nga ana e mbretit, për shkak që është konsideruar si vullnet i përfaqësuesve të popullit që del nga dy dhomat e Kuvendit britanik dhe që pra familja mbretërore qëndron larg politikave të tona. Mund që se përdor, tash mbreti Charles, drejtën e vetës konsiderohet si skandal politik. Po, Se këra e të vitit 1707. Nuk është përdor në drejta e vetës. Është zakonisht mbreti përdor në drejtën absolut. Pra koncepsi çka ka thonë? Ka thonë jo, ajo është fish. është një dishtuar për Osmanin ka qenë drejtë absolute. Atëherë, falenderoj Emir Kurtishin për këtë temë, për sqarimin në lidhje me përdorimin e vetës nga ana e presidentit, përdorin e ushqimit të vetës, përvojave të vetës të cilat përdoren, krahasimin me shtetet tjera ballkanike, se dhe lëshime të cilat janë për ta reinterpretuar Përdorin të ashua kohën e pyetje të qërëmi e pashtaj. If you have any question? Okej, atëherë. Në lidhje me çështjen e personave të zhdukur, për shembull, realisht rolin e shtetit